Pra ju shkeni raportin lidhur me përgatitjet për ditën e zgjedhjeve në shkollë. Sa i përket materialeve zgjedhore, jemi në festë të maj deri në datën 3 qershor është transportuar materiali zgjedhor në çark komunale të Mundërimit, që kategorizohet si materiali i tjeshëm dhe që përfshin kutitë e votimit, kapakët e kutitë e votimit, licet e sigurisë dhe kabinat e votimit. Po ashtu jashtë përndarje që ka pajisjet të teknologjisë informative që përfshin kamerat e vendvotimit, kamerat e kabinetit të Mundërimit dhe çarka komunale të Mundërimit dhe pajisjet tjera mbështetëse lidhur me këtë proces. Për më shumë raporti përmban edhe imazhe fotografike lidhur me përgatitjen e procesit që përfshin shpërndarjen e materialeve zgjedhore. Përsa sa i përket formularet e formave zgjedhore, këto materiale janë pranuar në çarkun e Mundërimit në datën 3 qershor 2026 dhe SPAK atje ka kontrolluar gjitha materialet dhe permit në transportohet së bashku me materiale administrative. Po ashtu në fletën e projektit dhe një imazh që dëshmon kontrollimin e materialeve efektive, ndërsa materialet e tjeshme zgjedhore që përfshin depozitimet fizike të punëtorëve të punëtorëve nga zyra partikulare të transportohet nesër në orën 7:30 deri në projekt. Për mëngjesit, lidhur me këtë sekretariatit që në Policën e Kosovës, të cilën sigurojnë përcjelljen e materialeve nga qendra e Mundërimit dhe në qendra komunale të Mundërimit për Policën e Kosovës. Lidhur me trajnimin e trupave në analizë zgjedhore, ju më them që trajnimi ka filluar me datën 3/4/2026 dhe do të vazhdojë gjatë kësaj jave. Këto trajnime janë realizuar në gjithë komunat e Republikës së Kosovës, gjithashtu janë realizuar trajnime të stafit të rezultatit individuale të cilëve angazhohen në zgjedhjeve në çarkun e votimit. Po ashtu lidhur me këtë raport përmban imazh të procesit të trajnimit. Përsa sa i përket analizimit të çarkut komunal të Mundërimit, deri në ditën e janë kompletuar nëse të çarkut komunal të Mundërimit, ndërsa analizimi i tjerave i cili është fundacion. Po ashtu ka filluar edhe trajnimi i anëtarëve të ekipeve të Mundërimit, që si proces është të vazhduar edhe aktualisht. Për më shumë lidhur me profesionalizimin e çarkut komunal të Mundërimit, trajnimin e ekipeve motive, raporti përmban individuale për shkaqifra. Ndërsa sa i përket materialeve zgjedhore për çarkun e votimit jashtë Kosovës për klasë diplomatike, një plotësi të materialeve nevojshme për organizimin e votimit fizik janë nisur në datën 24 maj 2026, të cilat janë pranuar nga shefa e emisioneve që në proces që kanë përgjithësuar në menaxhet të çarkut e votimit. Konfirmohet se janë pranuar të gjitha dhe ato janë negocjuar në listë të kohës. Lidhur me trajnimin e SPAK-ut që do të angazhojë në çarkun e votimit jashtë Kosovës, u ndërtoi në Silvia, në datën 1 qershor 2026 divizionin për shërbim të votimit në procesin e raportit trajnim për menaxhet të çarkut e votimit në përfaqësi diplomatike. Në datën 3 qershor 2026 në turn përballje kohore janë datë trajnimi për kryesues dhe anëtarët e këshillat e vendvotimit të organizuara nga shtetet politike dhe përfaqësi diplomatike, se rezultatet e këshillat e vendvotimit dhe SPAK-un asistues. Gjithashtu për të mbështetur zbatimin e procedurave zgjedhore, janë përgatitur të shpërndarë edhe udhëzuesit për taks për gjithë qytetarët që do të angazhohen. Lidhur me tërheqjen e dërgesave postare dhe të plotëtimeve nga Kundi Postare të PSZ-s deri në datën 4 qershor 2026 në Policën e Vjen, në datën 1 qershor 2026 nga Kundi Postare të PSZ-s në Zagreb në Gjermani, janë tërhequr gjithsej 9650 zake, ndërsa tjerë në datën 4 qershor 2026 nga Kundi Postare të PSZ-s poshtë në Zagreb janë tërhequr gjithsej 4755 zake të plotëtimeve, ndërsa po të njëjtën datë tjerë në 4/6 qershor 2026 nga Kundi Postare të PSZ-s në Berdë në Kafshë në Fici janë tërhequr 500 zake të plotëtimeve.
Komisioni për postular të premii mjedice ka të kategorizuar në nevojës. Po kjo është që të fshikë që të kategorizuar në nevojës. Lidhur me shane mundimit të rezultateve, kemi mendon që pas trasferimit të gjëra materialeve, në shumë jetë në këtë për profesionalizmi e shaneve së mundimit të rezultateve, dhe të vendosë që ordinat të planetë materialeve që të nga gjëra kumare në mundimit, dhe po ashtu ka ordinat për proceseve në mundimit, të cilat vendosë që ka iniciativa shpesa të të legislativë. Lidhur me këtë raport një konstatim në fund, veç është që trajtuar në cilin e paraportet të mbajnë në kaluar në të procese të përgatitje dhe transportimi materialeve zgjedhore është realizuar me kohë. Verifikimin me kohë materialeve në çfarë formale të rinjë, dhe konsisti që të aktive të përdoret të sistemon për depozime, në mënyrë që të utilizojnë në skema scientifique. Kjo është ajo që ka partir në skema scientifique. Lidhur me aty në raportimin, vetëm se bëjmë sa më shumë informimin e qytetarëve, votuesve, publikut, po edhe tek media, shpërndohen informacione sa më shumë mbi përgatitjet që po i bëjmë këtyre ditëve, që publiku në përgjithësi të jetë informuar për secilin aktivitet që përdoret dhe kohën dhe kualitetin e realizimit të aktiviteteve. Përshëndetje për gjithë. Natyrisht se na edhe nesër dhe pas nesër kemi 2 ditë në proces zgjedhor në diaspora dhe në Kosovë. Disa këshilla ndoshta sa për tjetër dhe këshilla të ndëzime përveç trajnimeve që mundojnë sidomos në pjesën e qendrave të numërimit, të thuaj që zyrtar komunal me pas një ligjëratë do të shkruar në raport me ekipet e numërimit në çdo ndërrim të procesit të fillimit të numërimit, e cila i njofton ata, po besoj që edhe janë njoftuar, por edhe për çdo ditë do duhet njoftuar që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka marrë një vendim për rinumërim të 10% të votave në qendrën e numërimit të rezultateve në qendër. Për faktin me bani analizë dhe me pasë si ka shku i gjithë procesin në numërimit të qendrave komunale. Natyrisht, për shkak të zgjedhjeve dhe një pastishme në ka mundësi për që ta kemi një projekt që do të lexonte një optike të votimeve, e kemi marrë edhe një mas preventive për cilën do duhet i njoftoni ekipet e numërimit në çdo ndërrim kur fillon procesi, në mënyrë të vetëdijshëm në punën e tyre të cilën ata bëjnë, dhe kjo do të ndihmonte edhe atyre, por edhe kredibilitetit të procesit zgjedhor dhe integritetit të votës së cilit qytetar. Faleminderit shumë. Nëse jo, vazhdojmë me pikën e radhës, një aktivitet kisë plotësuese të skapit. Po me qëse është direkt prej kontaktit në letje, pra rekomandimi sekretariatit është që të miratot lista rezultateve shtesë për asistimin të zgjedhjeve në përfaqësi diplomatike, si dhe lista e stafit të rezervë për këshillat e vendvotimit në misionet në Ankara dhe Berlin. Po ashtu të autorizohen rezultat shtesë për tërheqjen e dërgesave nga kutia postale në Berlin. Pra kjo është rekomandimi në përputhje me listën ose me pikën e renditës që është përfshirë në tjetën e NCS. Faleminderit, të kam një koment. Nëse jo, vjetë të kush është për? Kur në abstenim, terminëm votën për një abstenim, raportohet lista plotësuese e rezultateve në përfaqësi diplomatike. Chanset të përmbyllen, ka ndonjë mesazh kantarësh për të zgjedhjeve? Shkurt, i lidhur me faktin përmendi shparazit që nesër natyrisht është ditë e zgjedhjeve në përfaqësi diplomatike dhe unë uroj të gjithë votuesve aty po stafit që të kalojnë sa më mirë dhe që procesi të ecë në rregull, përderisa të qëzojnë një ndërmarrje siç e ka dhe besniku dhe siç e di të njëjtë. Gjatë këtyre ditëve që kemi punuar intensivisht këtë pjesë, kemi bërë gjitha përgatitjet e nevojshme në mënyrë që qytetarët të realizojnë të drejtën e tyre
për të votuar ata që janë regjistruar ose posaçëm në përfaqësi diplomatike, si dhe gjithashtu gjatë ditës së zgjedhjeve këtu, pra me 7 qershor, çështja që ndoshta është diskutuar edhe më herët ka qenë votimi me asistencë dhe në bazë të procedurave që janë të çashme, duhet të janë ndoshta më të çashme. Kjo është pjesa e informimit që unë deshta si divizioni i informimit apo sekretariatit që ta bëjmë më shumë, që ka të bëjë me votimin me asistencë dhe asistimin në vendvotim. Janë të ndara, janë të përcaktuara kategori 8 ngushta që lejohet të votuar me asistencë dhe kategori tjera të cilat nëse kanë nevojë, kanë vështirësi në lëvizje, mund të asistohen deri te kabina e votimit nga asistuesi, por që gjatë procesit të votimit nuk guxon askush në qëndru afër, por qytetarët e realizojnë të drejtën e tyre në mënyrë të pavarur dhe bazuar në parimin e shëndetësisë së votës. Për këto janë informuar të gjithë trajnuesit, janë trajnuar, KPZ-t janë të informuar gjatë procesit të trajnimit SPAK-u, kështu raporti thotë, dhe natyrisht edhe në bazë të observimeve që kemi bënë në disa komuna, janë qartësuar këto, dhe uroj që gjatë këtij procesi zgjedhor të mos kemi një harësim. Gjithashtu e di që edhe tek ku përmend shifra prej 3000 sa personave që janë regjistruar me votim me nevoja të veçanta, pra edhe aty një numër i tyre, përveç atyre që votojnë në institucione spitalore apo në qendrat e mbajtjes, është një kategori e cila është një numër më i madh që vjen prej jetësirave që i kemi bërë, pra të regjistrimit të personave mbi moshën 80 vjeçare, të cilët kanë mund të regjistrohen që të votojnë në shtëpi, pra përmes votimit të ekipe mobile, dhe të cilët nuk kanë pasur fare nevojë që të ofrojnë dhe një dokument shëndetësor, por ka mjaftuar detyrimi bosha e tyre dhe në automatizëm ata janë pranuar si votues me nevoja të veçanta në përmes ekipe mobile në shtëpitë e tyre. Pra është një përmirësim i dukshëm në këtë aspekt, po edhe mirë po të përcoj një informim më i madh në lidhje me këto do duhet të ndodhte sot dhe nesër edhe për sa i përket mënyrës së votimit, edhe sa i përket pjesës votimit me asistencë dhe asistimit në vendvotim. Para shkurt, drejtoj ju përgëzoj edhe për raportin e bërë dhe për kryeprimin që i keni bërë. Mendojem se procesi i votimit me datën 6 diaspor dhe datën 7 në Kosovë ka realizuar. Faktikisht ne nga 12 muajve tregojmë aty se ka zgjedhje dhe natyrisht gjithçka vështirësohet për shkak të shpeshtësisë së tyre. U folë këtu edhe për votimin në asistencë dhe për asistimin. Mendoj që duhet këtu për shkak të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve apo nuk ka zgjedhur një zgjedhje se si do të trajtoj personat që nuk dinë shkret lexim. Besoj për shkak që kjo do të duhet të ishte një prej detyrave dhe sfidave të radhës të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që të gjejë zgjedhje në minimalisht zgjedhje që shkurt, edhe një çështje ndoshta drejtore, Kudosozën. Ne e dim që në zgjedhjet e kaluara në shkurt, kemi pasur një fenomen të ekipe mobile që kanë ndodhur edhe jashtërori para kohën në Lesh, kanë qenë për spitale apo vende të ndryshme për që kanë zhvilluar procesin e votimit. Ekipet mobile do të bëjnë punën në shtatë në gjest si fillon që shkapet edhe që mbyllet vendvotimin me Lesh, dhe askush nuk mund njëshe t'y rekomandohet atyre që mos harrojnë që me kohë me t'i bëjë punën, edhe me kohë që qëtet edhe ligji me mbyllit procesin e votimit. Mos na përsëritën që është e tilla sepse pastaj edhe ndikon edhe në besueshmërinë e procesit. Po ma shkas prej zotit një se ta që mos të kesh kuptuar, por flitet për zgjidhje, për to zgjedhje, pra është bërë zgjidhja dhe aty në bazë të procedurave, i
ftej gjithë qytetarët që mund të kenë prindër familjar që konsiderohet që nuk din shkrim lexim, ti mjaftojnë mbi procedurat e votimit paraprakisht, sepse nuk lejohet asistimi për personat që nuk din shkrim lexim ose që pretendohet se nuk din. Sepse kjo formë në fundit është shkëpërdorur jashtë masën procesit të kaluar zgjedhore. Andaj edhe vetë natyra flet votimit i ka të qarta gjitha specifikat dhe mënyrat për të identifikuar si subjekti ashtu edhe kandidatët, secili subjekt politik e ka logën e tij apo të saj brenda flet votimit dhe dallimi është shumë i qartë. Krejt çka duhet të bëjë votuesi është vendosja e vjetiku apo X-i brenda kutisë pra katrorit pranë secilit subjekt politik që let është i identifikueshëm dhe pastaj deri në 10 kandidatë në pjesën e gjatë të vjetë të votimit, ku prap janë numra dhe janë letë të identifikueshëm. Po sido që tjetë, i ftoj edhe njerë qytetarët, që nëse konsiderojnë se kanë familjar që nuk e kanë të qartë mënyrën e votimit, përveç produkteve tona të informimit, të informojnë letë që kjo është procedura në mënyrë që pastaj mos të kanë probleme gjatë procesit të votimit dhe besojnë se jo, ky krejt proces temi i mësimit se si votohet nuk merr më shumë se sa 1 minutë. T'ja kushtojnë nga 1 minutë familjarët e tyre para se t'i dërgojnë ata në qendra votimi e të vendosur. Jo për ta kundërshtuar kollegën tim, në pjesën e parë përkohen kategoria e personave që nuk dinë shkrim lexim, fatkeqësisht në zgjedhjet e kaluara është shfrytzuesi një mekanizëm për abuzim me të drejtë. Ne nuk besoj që në emër të abuzimit ne duhet ta gjeni për mund tjetër fakti që një person nuk din shkrim lexim në kabinën e votimit është vetëm është një problematikë për të realizuar drejtën e votës. Duhet që në periudhën e ardhshme këtë kategori ta vendosin në kategorinë e personave me nevoja të veçanta, personat që nuk dinë shkrim lexim. Besoj, domethënë janë persona me nevoja të veçanta dhe kërkojnë një asistencë që ju mundëson atyre ta realizojnë drejtën. Do kuptoj për shkak që ndoshta me improvizime, me këshillu do të mund të realizohet deri në cilin caktuar e drejta e tyre, po pyetja është ta mundur që një person që nuk din shkrim lexim ta realizojë drejtën e tij në kutinë e votimit të drejtën. Ata të ndërruar qytetarë të Republikës Kosovës, nesër dhe pas nesër, zhvillohet procesi zgjedhor për zgjedhje të parakoshme për zgjedhjen e Republikës së Kosovës. Fillimisht votimi do të zhvillohet në përparësi diplomatike me tona dhe të në shtetet ku kemi hapur këto qendra votimit, ndërsa atë tjetër me 7 qershor është dita e zgjedhjeve ku votohet në Republikën e Kosovës. Në emër të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ftoj të gjithë votuesit që të marrin pjesë në ditën e zgjedhjeve, të votojnë dhe të shfrytëzojnë të drejtën e tyre kushtetuese për të votuar. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka ndërmarrë të gjitha hapat e nevojshme për organizimin dhe administrimin e këtyre zgjedhjeve, duke siguruar që procesi i votimit të zhvillohet në përputhje me legjislacionin e fuqisë, standardet demokratike dhe parimet e transparencës, integritetit dhe fuqishmërisë. Njëkohësisht, u bën thirrje të gjithë anëtarëve të këshillave të votimit, stafit zgjedhor dhe të gjithë personave të angazhuar në administrimin e zgjedhjeve që të kryejnë detyrat e tyre me përgjegjësi, profesionalizëm dhe pashmëri, duke respektuar në perfektëri procedurat dhe rregullat zgjedhore. Për të garantuar këtë proces të eficient dhe i sigurt, KQZ-ja vazhdon bashkëpunimin e ngushtë me Policinë e Kosovës, Prokurorinë e Shtetit dhe institucionet tjera përgjithëse, të cilat të tjera të angazhuara gjatë gjithë procesit për të mbrojtur integritetin e zgjedhjeve dhe vullnetin e shqiptarëve. Prandaj, ju falenderoj dhe po ashtu i dëshiroj sukses të gjithë kandidatëve që kanë aplikuar për të zgjedhje. Faleminderit, me kaq e përmbyllim takimin, por
kërkoj nga ato të ne lirojnë solën se ne kemi kësa çështje organizative.